A qysh u nive Allahile? U niva e përulur përballë publikut. E përulur. Përballë publikut. U nive ti, u nive ti. Përballë publikut. Shumë keq u nive. Të thash ty. Se menove që po del krejt, e u tute shumë, e u nive po, shumë keq. Po edhe kjo more, edhe kjo po tute që ka me dalë more. Po nuk erdha. Edhe çka tash moj? Nuk ça bëra? Çka Unë nuk të puta, unë të thash me mëngjes. Se përdor. Emocionale, njerëzore po fol. Anën emocionale dhe njerëzore. Unë para se anën emocionale dhe njerëzore kur dola. Po pra, e shpreha përballë publikut. Po, Aty kaq. Në atë moment, në atë moment. Ama nuk e lujta. Po Miro, lëre të flasi, po, i the një gjë, lëre të përgjigjet. Po si lëre, po jam nominim kokë kokë me Laertin. Mund të isha me ty, mund të isha me këdo. Pse vërtet, ule zërin, Pse ngulmon në diçka që nuk qëndron o Gerta? Pse ngulmon? Jemi një metër larg. Pse ngulmon? Ngul, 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 Nuk e kam me ty fare, kam me Gjestin. S'e kam me ty. Po mos fol për mua. Mos fol për mua pra. Ti ke kry punë. Më kam kry unë punë. Mos jo, fol për mua. Gerta, ti the, ke, ka filluar të më flasë mua me mirësi. Si s'e ke me ata, e the, kur atë e the. Po unë s'i kthej përgjigje. Po pra, po i the, ka filluar Valbona të flasë me mirësi, Po, Valbona është aty. Se ka ndryshuar pra. Dhe tha, të thash thjesht mirëmëngjes. Mirëmëngjes është qytetari, nuk është se Jo, s'më tha vetëm mirëmëngjes. Po. A, mirë, s'kam qenë aty, Edhe dje, sot më Po them sa dëgjoj. Çfarë thash? Çfarë bëra? Gertu, po. Gertu, emi Gertu, kaq Po, ishte. Po. Asgjë tjetër, është njerëzore. Unë e kam anë, po, po. Njerëzillëkun tim ti s'ke kërku falje akoma. Po, po lëre njerëzillëkun tim me mua. Në këtë lloj mënyre. Unë nuk kam për çfarë kërkoj zgjedhje. Ti më ke thënë një akuzë shumë të rëndë dhe ti sot e kësaj dite akoma s'ke kërkuar Po mirë, Gerta, kur i thua. A je normal, mo? Kur i thua, unë e di si i bën lekët ti jashtë. Na e thua Jo, nuk e kam thënë ashtu dhe ti s'ke qenë aty. E ke Po thënë, më si gënjen në kamera. Nuk e ke thënë. Kur i ke thënë të kanë marrë nga rruga. A kupton se Ti s'ke qenë aty. E ke Pas asaj akuze që më ka bërë kjo mua. Po E ke thënë. Dëgjo. S'ke familje, po pa dhe familje nuk do ike krevat dhe krevat. Ti çfarë më kishe thënë përpara? Je dhe njeri flirtues. Mua më ke thënë ti s'ke bërë familje. Po pra të duket e bukur kjo. Ça s'ke thënë? Që kam familje jashtë. Se nuk je. Nuk je pjedarëse. Nuk të duket e... Unë jam pjedarëse. Ku e ke parë ti këtë? Pse i shton gjërat? Pse shpif? Nuk je pjedarëse. Pse shpif? Pse shpif? Pse shpif për një gjë? Aman, nuk është shpif. Ku është kjo pjedarëse? A je Terezia ajo që thua? Vazhdon.